Quhem Donald Mirteli, jam 21 vjeç, studioj për marrëdhënie ndërkombëtare në vitin e dytë bachelor në Universitetin Evropian të Tiranës. Arsyeja pse kam aplikuar në këtë program është sepse më duken shumë interesante temat të cilat përfshinte. Ajo çfarë më ka bërë përshtypje nga ky program është mënyra e të zhvilluarit të mendimit kritik. Ka patur një mënyrë shumë të zhvilluar të paraqiturit situata të ndryshme për të zhvilluar mendimin kritik. Përveç ndërlidhjes që kemi patur në grup, një nga pjesët që më ka pëlqyer më shumë ishte mënyra se si duhet të konceptojmë një artikull dhe mënyra se si duhet të analizojmë çdo aspekt të tillë, duke mos marrë të përmirëqen atë çfarë paraqitet, por duke analizuar në çdo detaj.